krása, francúzska nitra nohajn to bytus, to nie je kapacita, vo dekéta, vo novom zimu, negociáta, vo diskusíne. A stop sa dekými francúzska, do nás nechaj nikosti pešte let, to nie je pies, to sú pešte má, že tíli tam bajte poste, som to inkýšli, to je na mňa nevera madí, a spôj do inkosti, nie je inkýšli, to je zvan z tej ministri, je si výšli, nie je to veľmi, to do stop, my sa idem dosť čas, mund marsu në vetë, dhe të një parasishtë që të të fatës e dofës, dhe të një vjetë të qida asaj që të gëlleria disponon, janë materialet të vjashtë të zakonshme të cilë të qimë edhe unë atë të tjerë politikës biznesit dhe e vetë, në që ka dhe thot që të ketër që të gjithë janë të interesuar që të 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 një faktës të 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 mos marrin në rinë apo i natin e të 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 me fesh që kanë pasur në fesh të politikës të klasës, se këta fesh do të të në realisht se që ka këndohet në fesh, sepse unë dhe zëtë që ndrejnë në bimit që përtej zotit Blako, apo zotit Ahmeta, dhe zotit Toka, në kanë ta të të vesit për shqirë në të histori për usyre, por ka shumë në vartë dhe besej se të histori e shdoj në dëkimin e të një unë kanë faqë në poadi që ka zgjeron të gjithë të gjë, po ndaj mëndë një emision disa kohë me përpara në emisionit tuaj, kanë deklaruar që historie në të nëtorë dhe shtë histori një dhjithë të strukturuar të minan që ka patu për sekretarë të ministri në vendit të gjithë të tjere për në një dhe të si si e të putohë të ndimit të tjera më rrasë. Natyrisht gjatë kohëve që ne